Derimi mi aytas? Pındır! Hor! Sekretari për gjithë me natët, të broja e nderi, për nderi të arrestuaj, do dhe të rështuar. Komandantit të broja e nderi, kapitën Balu. Sot patanderin e veçantë të presë në Ministrinë e Mbrojtjes, zëvendës sekretarin e përgjithshme të NATO-s, zonjën Rose Gottenmoller, dhe njëkohësisht dëshiroj shumë që ta falenderoj atë që gjeti kohën për të vizituar Tiranën në këtë pragë fund viti. Zbashku me zonjën Gottenmoller, diskutuam çështjet që kanë bënë me sfidat në fushën e sigurisë dhe mbrojtjes së aliancës. NATO vazhdon përballet me një gamë të gjerë sfidash dhe kërcënimesh të sigurisë, dhe Shqipëria është e vendosur dhe angazhuar shumë seriozisht për ruajtjen e solidaritetit, unitetit dhe kohezionit të aliancës, që janë vlerat që në fakt na bëjnë bashkë. Në samitin e Wellsit, vendi ynë u zotua për të rritur gradualisht shpenzimet e mbrojtjes dhe për të arritur nivelin 2% të GDP-s brënda vitit 2024. Në këtë kontekst, unë jam e lumtur që qeveria Shqipërisë do të arrisë buxhetin e mbrojtjes për vitin 2019, në mënyrë të veçantë buxhetin për investimet dhe modernizimin e forcave të armatosura. Duke u ndalur tek investimet, jemi gjithashtu, siç e dini gjithë, shumë entuziast që NATO zgjodhi bazën ajrore të Kuçovës si një bazë taktike për operacionet e aleancës në rajonin e Ballkanit. Ky është tashmë një projekt ambicioz në të gjitha drejtimet, i cili konfirmon vendin ton si lider sigurie në rajon, por edhe më gjërë. Unë shpreh bindjen e plotë se ky projekt do të zbatohet në kohën e dur dhe Shqipëria, si vend pritës, është e angazhuar maksimalisht të bëjë më të mirën në këtë drejtim. Më lejonit nënvizoj se kontributet e Shqipërisë në NATO janë dëshmia më e mirë e kontributit real të vendeve të vogla në drejtim të sigurisë kolektive. Konkretisht, Shqipëria në më pak se 2 vjet ka trefishuar praninë e trupave në misionin e NATO-s në Afganistan, mbështet fuqimisht misionin e KFOR-it në Kosovë, është e angazhuar në prezencën e forcës përparuar të NATO-s në Letoni, si dhe në aktivitetin detar të NATO-s në detin e Gjerë. Gjithashtu, kemi deklaruar një kompani në kuadër të forcave të reagimit shpejt të NATO-s. Shqipëria është e përkushtuar ndaj rrugës saj për mbashkimin evropian dhe vazhdon kontributin në misionin e trajnimit BE-s në Mali dhe në misionin Altea në Bosnjë-Hercegovinë. Sa i përket rajonit të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria do të vazhdojë të mbajë qëndrimin e palëkundur si faktor i stabilitetit, dialogut dhe paqes, duke bashkëpunuar me të gjithë fqinjët. Ne jemi në favor të dialogut të drejtuar nga BE midis Serbisë dhe Kosovës, si një gurë themeli për një zgjidhje të përbashkët dhe të qëndrueshme. Misioni i KFOR-it në Kosovë ka kontribuar në krijimin e një mjedisi të qëndrueshëm dhe të sigurt për të gjithë qytetarët e Kosovës. Vetëm pak minuta më parë, kuvendi i Kosovës miratoi krijimin e ushtrisë. Në emër të Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës së Shqipërisë, dua ta përshëndes këtë vendim historik që do t'i shërbej frymës euro-atlantike dhe paqes në rajon. Një herësh,
vlerësojmë vendosmërinë e autoriteteve kosovare për të vazhduar bashkërendimin e ngushtë me aleancën si dhe politikën e dyerve të hapura dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në përfundim, më lejoni e nderuar zonja zëvendës sekretare përgjithshme, t'ju falenderoj nga zemra për vizitën tuaj në Shqipëri dhe t'ju siguroj se jeni për herë e mirëpritur në Ministrinë e Mbrojtjes. Minister Zhashko. Ministre Zhashko. Thank you for welcoming me and my delegation. It is a great pleasure to be here in Albania just before we come to the holiday season. Your country makes valuable contributions to our alliance. Just as you said, Albanian soldiers are part of NATO's KFOR peacekeeping mission in Kosovo. They are building greater stability in this region. We are grateful that you have increased the number of troops in our Resolute Support mission in Afghanistan. You are helping us in this way to fight international terrorism. Albania also has forces serving in NATO's multinational battle group in Latvia. I met your troops last February when I visited the battle group, and I was impressed with their capabilities. They are helping us solve our military mobility problems. And Albania stands with our partners, including through financial support to Ukraine and its cyber defenses. All of this demonstrates your strong contribution to our shared security. We welcome that Albania is investing more in defense and that you plan to increase defense spending to 2% of GDP by 2024. This is not just about cash, but also about investing in modern military capabilities and contributing to NATO missions and operations. And I want to congratulate you that your light infantry battalion has recently been accredited very successfully. NATO is committed to Albania's security. We plan to invest 51 million euro to modernize the existing facilities at the Kuchove Air Base. This includes projects on fuel storage and handling and other logistics efforts. This program helps us all be more effective and resilient and therefore more secure. I also wanted to comment briefly on events in Pristina this morning. Today, the institutions of Kosovo have announced the adoption of three new laws initiating the process of transition of the Kosovo security forces. As Secretary General Stoltenberg has said, we regret that this decision was made despite the concerns of NATO. At the same time, I want to emphasize that all sides must ensure that today's decision will not further increase tensions in this region. All responsible political actors in the region need to focus on progress with reforms and on dialogue. Minister, thank you for our excellent meeting today. It was a pleasure to be here in your ministry and to meet with you. I look forward to continuing our work to make both NATO and Albania stronger and safer. Thank you. Thank you very much.